Pas ngritjes së çmimit të karburanteve me shifra rekorde, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka përgatitur një draft vendim me të cilin parashihet të rregullohen çmimet e karburanteve. Sipas këtij drafti që pritet të miratohet nga qeveria, çmimi i naftës zbritet për 12 cent, e po ashtu me këtë vendim pritet të rregullohet edhe fitimi pikave të derivateve. Mirë po me këtë draft propozim nuk po pajtohet opozita. Sipas LDK-s, ulja për 12 cent është e pamjaftueshme. Pas kanë menduar të vendosin që të lirojnë qytetarët nga 12 cent. Në çmimin të litrës së naftës. Pra po flasim, mund t'i lirojnë një në 60 cent, dhe po i lirojnë vetëm në 10-12 cent. E vonuar, e pamjaftueshme. Ndërkaq, ekonomisti Safet Gërgjaliu thot se zgjidhje vetme është pezullimi i akcizës për një kohë. Akciza duhet të ngrihet dhe një periudhë kohore të jetë më aktive. 12 cent nuk është një ndihmë, nëse sot e kemi një litër naftë 1,84 € do ta paguash 1,72 €, prapë është një kosto e lartë. Kundër këtij vendimi ka dalë edhe shoqata e naftarëve, e cila nëpërmjet një letre drejtuar kryeministrit Albin Kurti ka paralajmëruar mbylljen e pikave të karburanteve. Kërkesa e kësaj shoqate është që të vazhdohet me ekonomi të tregut të lirë. Nëse kjo nuk merret parasysh, naftarët kanë kërkuar që marzha e fitimit të caktohet në nivelet e çmimeve aktuale prej 3% për shitje me shumicë dhe 12% për shitje me pakicë.